Fimi i ekipit Vllaznisë së Shkodrës shoqëruar edhe me një tjetër firmë në kontratë, ashtu siç pritej. Këtë gjë ka bërë sulmuesi maqedonas, i cili është duke stërvitur me ekipin prej disa ditësh, sulmuesi Simeon Hristo. Me zgjidhjen e sotme, 27 vjeçari ka firmosur për një vit me Kuqe Blu dhe tashmë mund të quhet dhe zyrtarisht pjesë e Vllaznisë. Ka qenë vetë trajneri Jonus që ka kërkuar këtë lojtar dhe janë një mirë aftësit, dhe tashmë shpresat janë që me të në sulm skuadrat mos ketë më probleme në shënimin e golave, siç ndodhi në gjysmën e parë sezonit. Nga ana tjetër, me shumë pranë firmës ndodhet sulmuesi tjetër moldav Eugen Sitorenko. Edhe ai ka disa ditë që është bashkuar Kuqe Blu në Servitje, madje ka lurdhën një pjesë të dytë miqësorës me Bylisin. Firma në kontratë me këtë futbollist pritet ditën e shtunë, ndërkohë që një tjetër lajm i mirë për ekipin Shkondran është edhe ardhja e brazilianit Igor. Mes fushori është nisur nga vendlindja e tij dhe pritet jetë nesër në Servitje bashkë me ekipin. Në këtë mënyrë, Vllaznia duket e plotësuar, megjithatë, ashtu siç është shprehur edhe vetë trajneri Jonus, mërkatoja nuk mund konsiderohet e mbyllur sepse pritet edhe një tjetër lojtar. Nëse këto blerë rezultojnë efikase, padyshim që skuadra do jetë më e fortë dhe do jetë në luftë për të kapur objektivat e saj si në kupë ashtu edhe në kampionat.